Live from Tirana. Live from Tirana. Lida Ferulari, përshëndetje Lida. Përshëndetje Lida. Përshëndetje, gëzuar dhe vitin mbarë. Gëzuar edhe ty ti e duke e kaluar në Itali apo jam? Po, në fakt jam. Si po dëgjen ky vit i ri? Mirë, me shëndetin e mirë, shqyr. Me peshën, jam e bindur që nuk e probleme. Jo, me gjithë pasoja ka normalisht, nëse janë festat të ngrëni, dhe ky vit ka qenë një çik pak këtu në Itali ka qenë një vit i mbyllur, ku gjithçka është mbyllur dhe lëvizjet janë shumë të vogla, mund të lëvizë. Është konsideruar zonë të kuqe momentalisht apo? Është gjithë Italia, është gjithë Italia. Okej, aha. Por kjo të shpëton edhe nga pjesa tjetër që nuk je ekspozuar ndaj barëve dhe restoranteve që mund të konsumosh më shumë ushqim dhe alkol. Por nga ana tjetër është edhe gjendja psikologjike, stresi që besoj se ka ndikuar në konsumimin e ushqimit. Jo, në fakt, është sikur si kudo dhe këtu, këtu faktën kemi mundësi të lëvizim dhe të bëjmë aktivitet fizik, që kjo është shumë e rëndësishme. Po në qoftë se ne rikthehemi pas në kohë dhe kujtojmë pak periudhën e karantinës, duhet të themi që ka patur pak probleme në lidhje me kesh ushqyerjen, të paktën personalisht, fillova që të konsumoja gjëra që të më largonin stresin, sepse është një vit i ri që pason një karantinë të gjatë, kështu që periudha e mbylljes e mbylljes totale kur e kishim të kufizuar dhe dalin nga shtëpia, ajo ka qenë një periudhë që ka ndikuar padyshim edhe në peshë, edhe në ushqyerje, në keq ushqyerje. Në keq ushqyerje në kuptimin e sasi ushqyerje më shumë, sepse njerëzit në atë periudhë i kushtuan më shumë rëndësi ushqimit dhe gatuanin, ishin të gjithë në shtëpi dhe gatuanin pjata të ndryshme, por që nga ana tjetër, të qenë urit në shtëpi të ekspozuan ndaj ushqimit, pati pasojat e veta. Ndërkohë që erdhi pasuan me festat e fundvitit, që janë festa ushqimi, që ne gjithmonë ka pasojat e veta në peshë dhe në shëndet. Por që duke qenë të shkurtra, janë pasoja që te kalohen dhe nuk është e vështirë të korrigjohen. Këshillojnë nëpër internet që të bëjmë këto dietat e detoksit, domethënë që përgjatë një jave të konsumojmë disa lloj smoothies të caktuara në mëngjes, pastaj disa ushqime të caktuara në drekë, në mbrëmje, ose janë dhe këto çajrat akoma më shumë të detoksit. Janë që ne ta bëjmë shpesh detoksifikimin, por në fakt si funksionon pas periudhës së vitit të ri që baklavajave, shërbimi, supozohet që kemi konsumuar edhe alkool etj. Në fakt unë do t'ju zgënjeja në këtë besimin tuaj të detoksit. Ne s'kemi, ne themi çapo thon të tjerët. Me të dëgjuar e kemi lidha. Absolutisht apo të kategorisë njerëzve që orientohen drejt këtyre botimeve për detoksin, organizmi jon ka është një mekanizëm perfekt që ka mundësi dhe ka të gjitha mekanizmat për të vetë pastruar trupin. Kemi të gjitha organet dhe sistemet që ndihmojnë në këtë pastrimin e trupit, kështu që neve nëse kemi të kaluar ushqimin për 3, 4 apo 1 javë, organizmi jon ka mundësi dhe i ka të gjitha aftësitë për ta vetë pastruar, ndërkohë nëse neve ngarkojmë detokse dhe me këto mënyrat fantastike të vetë pastrimit mund të ndikojmë negativisht në anë të kundërt të funksionimit të organizmit. Kështu që unë nuk do të rekomandoja këtë detoksin e këtyre lëngjeve, smutrave apo këtyre gjyreve që proklamohen apo që reklamohen me kaq shumë efektivitet, por një kontroll ushqimi do të ishte detoksi më i mirë, që nuk do të ishte vetëm në periudhë festash, por gjatë gjithë vitit dhe gjatë gjithë kohës. Pra detoksi është stil jetese. Detoksi është një stil jetese. Po, është tonë më e mirë normalisht. Gjatë periudhës festave ne kemi të kaluar një çik ushqimin me yndyrë sezore, me sheqerna, me ëmbëlsira, sepse kemi traditat tona. Cilat ushqime duhet i heqim kategorikisht tani në fillim viti në mënyrë që të ruajmë këtë vitalitetin? Që të rikthehemi në një jetë normale, duhet absolutisht të kufizojmë të pari ëmbëlsirat që kanë qenë pjesë e tavolinave tona gjatë gjithë kohës. Kemi akoma mbeturina baklavaje, besoj, se kemi akoma herë. Kam mbaruar ajo shkret akoma. As mbeturinat nuk kanë. Nëse kam mbaruar, nëse kam mbaruar, jemi mirë me fat. Duhet kemi pasur një ushqim të ngarkuar me yndyrë shtazore, të cilat duhet të fillojmë direkt të kufizojmë, të eliminojmë, duke i zëvendësuar ato me yndyrat jo shtazore, të vajit ullirit, por që në mënyrë të kufizuar dhe të moderuar.
kemi pasur një dietë të ngarkuar në proteina shtazore njëkohësisht, mishrat, salamrat, djathat me yndyrë, të cilat edhe këto duhet të kufizojmë në mënyrë drastike jetë se për jule, duhet të orientohemi drejt një ushqimi të shëndetshëm, që do të thotë të kufizojmë të zëvendësojmë mishin e kujt me yndyrë, me peshkun dhe me mishrat e bardh. Mishin e bardh, që është kulës. 2 deri 3 herë në javë peshk dhe 2 herë në javë mish, që nga të cilat një herë të jetë mish i kush dhe një herë të jetë mish pula. Por këto gjithmonë pa yndyrë, pa dhjam. Duhet të orientoheni drejt ushqime, drejt vegetaloreve, të cilat janë proteina shumë të mira për organizmin, janë një mënyrë e mirë pastrimi për organizmin. Nuk kanë yndyrë, kanë fibra, kanë proteina shumë të mira të cilat e funksionojnë organizmin. Ke bishtajorët, kemi fasulet, sierzat, qiqrat, të gjitha grupi i bishtajoreve, të cilat janë një ushqim shumë i mirë për periudhën, jo vetëm për periudhën e mbasfestave. Jemi duke folur tashti se si ndodhin mbasfestave, por duhet të jetë një mënyrë ushqimi për gjithë ditën. Sepse ne na duket sikur marrim peshë dhe keq ushqehemi nga krishtlindjet deri në janar. Ndërkohë që është në janar dhe për kryqindje që neve na ndikon dhe na dëmton më shumë. Është periudha e gjithë vitit më shumë se sa 3-4 ditë i fund vitit. Alkoholin duhet ta eliminojmë në mënyrën më të shpejtë, në mënyrën që të eliminojmë dëmet që i kemi shkaktuar organizmin të kësaj periudhe. Dhe të orientohemi drejt një diete me sasi të bollshme zarzavatesh. Gjithmonë i themi zarzavate, nuk është një klishe, por është një mënyrë të jetuar shëndetshëm. Çdo vakt duhet ta fillojmë me një pjatë zarzavate të freskëta. Të freskëta ose të gatuara. Ishte mirë gjithmonë të fillojmë me një sallatë në mënyrë që të ushqehemi me marrim gjithë vetë ushqimin e zarzavateve, por dhe të kryejmë atë gjendjen e ngopjes. Që pastaj të mund të hamë më pak. Të gënjejmë veten në një lloj forme, por ta mashtrojmë veten në fund. Nuk e gënjejmë veten, i zëm vend stomakut me një ushqim të shëndetshëm, krahasuar me një tjetër më pak të shëndetshëm. Në sensin që ngopesh fillimisht dhe pastaj nuk kërkojmë ushqim të tepruar. Mirë, Lida, falenderoj shumë që ishe me ne. Po, më thuaj. Dhe do të thotë shumë e rëndësishme dhe midis vakteve, sepse midis vakteve kemi tendencën të pickojmë, dhe të marrim gjëra të pashëndetshme. Ëmbëlsira, gjëra të tilla, të orientohemi drejt zarzavateve të freskëta, të mbajmë gjithmonë të një karrot, një kastravec, të mbajmë gjithmonë të pastruar në frigorifer dhe kur ndjejmë atë gjendjen e urisë, ta ngopim me këto produkte në mënyrë që të marrim edhe vlera ushqyese, edhe efekte ngopjeje. Mirë, Lida, falenderojmë për të këshilla. Urojmë që të kesh një vit sa më të mbar. Ishte kënaqësi edhe për juve gjithashtu. Faleminderit. Live from Tirana.